ka qenë udhëtimi më i bukur se për herë të parë ne ishim tre njerëz që ishim tre miq. Ne na kishim porositur për kuriozitet, Xhanon sidomos, se ajo ishte e para atje, sepse ajo kishte fituar disa herë çmime. Na kishim porositur që mos flisim me amerikanët edhe me akinastët, edhe me ndonjë vend tjetër. Me kolegët tuaj të botës. Kolegët, mirë pat, jam pa i mend, ishte një regjisor shumë i simpatik amerikan që mori çmimin atë vit, për një film për fëmijë. Ai vitet të na takonte, ne takonim, po do thoshim, po jo, mirë shumë mirë se ishim të tre shumë të shok njëri me tjetrin. Qartë. Do më thënë absurditetet të këtila, kishte sa duash që tashi duken si, thashë, duken si komedi,